Serbët e shqiptarët nuk janë palët e vetme që vendosin për ujdin e mundshme finale për normalizimin e raporteve në mëstyre. Faktor më rëndësi për të arritur marveshjen në mes të Kosovës e Serbisë është edhe Rusia. Moska zyrtare nuk është interesuar për qetësinë Ballkan. Ish ambasadori dhe njohës i rrethanave politike Lulzim Peci tregon arsyen për sjelljen e tillë të Rusisë Karshi rajonit. Rusia nuk ka qëllim që të arrijë një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, sepse në momentin kur arrijet kjo marrëveshje, do të humbë dhe do të ikë nga aduti elementi kyç i influencës në Serbi, e cila është në këtë rast është Kosova. Megjithatë, ai e shën një mënyrë për të evituar rolin e Moskës zyrtare. Duhet që të jetë konsenzusi i plot mes Washingtonit, Brukselit edhe 5 vendeve që nuk e kanë njohur Kosovën që të arrijet marrëveshje. Sa i përket vetë procesit të dialogut, Peci thotë se nuk po tregon rezultatin e pritur. Këtë qëndrim ai e argumenton me zhvillimet në veri të vendit pas vendosjes së reciprocitetit për targat. Bile sipas tij, ngjarjet e fundit dhe marrëveshja në Bruksel për targat kanë bërë që shteti gjerman të mendojë një plan tjetër për ujdin finale në mes të Kosovës dhe Serbisë. Ka një ndrim të qasjes në Bashkimin Evropian për këtë punë, po flas për Gjermanin, jo për Bashkimin Evropian. Edhe ka gjasa që të shkojmë drejt një pakoje të marrëveshjes pa njohje eksplicite, por me njohje implicite, e që ndoshta do të jetë do të siguroj njohjen nga 5 vendet e Bashkimit Evropian. Ish ambasadori i Kosovar procesin e dialogut po e shese po leviz një hap para e dy hapa mbrapa.